Ashtu si që ishte paralajmëruar nga ana bashkisë Shkodër në ditët e para të janarit, ka nisur heqja e parketit të pallatit të sportit Qazim Dervishi. Probleme që ky parket ka shfaqur që në momentin e shtrimit të tij, pati sensibilizuar drejtuesit e institucionit të pushtetit lokal, të cilët nuk i akorduan fondin firmës që u mor me shtrimin e tij. Në kushtet të tilla, është urdhëruar heqja edhe një herë e të gjithë parketit. Puna ka nisur paraditën në SHN-s, teksa parketi po hiqet gradualisht dhe njëkohësisht mendohet që të hiqet edhe shtresa që ka qenë poshtë, e cila nuk ka lejuar ajrosjen. Investimi prej 40 milion lekësh i bashkisë Shkodër vitin e kaluar u konsiderua një sukses sepse kishte vite që mungonin investimet në infrastrukturën sportive, por çarja her pas here e tij bëri që të krijoheshin një pak probleme, aq sa tashmë firma përkatëse është detyruar nga ana e këtij institucioni të heqë të gjithë parketin e ta vendosë sërish, këtë herë në kushtet e duhura. Punimet për rivendosjen e parketit pritet të zgjasin 20 ditë.